Në veri të Kosovës sot janë betuar kryetarët e rinj të katër komunave me shumicë serbe dhe të gjithë e kanë dhënë betimin me flamurin e Kosovës dhe fotografinë e presidentes Vjosa Osmani në sallë. Në Leposaviq është betuar Zoran Tadiq duke marrë detyrën nga Lulzim Hetemi. Në Mitrovicën e Veriut është betuar Millan Radojeviq që zëvendëson Erden Atiqin. Në Zubin Potok betimin e dha Millosh Peroviq, i cili tha se do të punojë me ndershmëri dhe të sigurojë jetë të qetë për qytetarët. Në Zveçan u betua Dragisha Miloviq, i cili paralajmëroi bashkëpunim me institucionet në Prishtinë, KFOR-in, EULEX-in dhe OSBE-në. Ndërsa në Graçanicë është betuar edhe Novak Ziviq. Pra për herë të parë pas shumë tensioneve të gjithë kryetarët serbë në veri u betuan nën elementet zyrtare të shtetit të Kosovës.